Trondica në Tiranë, 39-vjeçari gjendet i vdekur nga familjarët, zbardhen dyshimet e para. Një ngjarje rëndë është raportuar nga policia e Tiranës ditën e sot, me një 39-vjeçar zgjetur pa jetë nga familjarët në Tiranë. Sipas njoftimit të policisë dyshohet se AM është vetvarur, mësohet se ai vuan nga probleme të shëndetit mendor. Njoftimi, Tiranë, informacion para prak. Më datë 19.2.2022 rreth orës 14.15 në rrugën Hamdi Cenoj Meri, është gjetur nga familjarët e tij pa jetë, dyshohet i vetvarur shtetasi AM 39 vjeç, i cili vuante nga probleme të shëndetit mendor. Grupi hetimor ndodhet në vendin e ngjarjes dhe po punon për sqarimin e rrethanave të ngjarjes.